Në qoftë se nuk keni jetuar në një streh bomb për 2 muaj të fundit, nuk ka të ngjarë të mos keni dëgjuar për COVID-19 që zakonisht quhet koronavirus. Tashmë, ky virus ka mbërritur edhe në Shqipëri. Por nga erdhi ky virus? Virusi u shfaq fillimisht në Wuhan, në një qytet me 11 milion njerëz. Si transmetohet virusi? Sëmundja mund të përhapet nga një person në tjetrin përmes lagështirës, nga hunda ose goja, e cila kalohet ku një person i infektuar hulitet ose të shtit. Ky virus i ri mund në raste të rënda të shkaktojë pneumoni, sindrom të rënda akute, të frymarrjes dhe dështimit të veshkave. Struktura e koronavirusit përbëhet nga disa pjesë të cilat janë rrezet e glykoproteinës, hemaglutinin, protein M, protein E, membrana, RNA dhe protein N. Dim që shumica nga viruset vijnë nga kafshët. Për shembull, anini vjen nga derri, HIV nga shimpanzet, Ebola nga lakuriqi i natës, ndërsa COVID-19 sipas disa studimeve mendohet që ka ardhur nga lakuriqi i natës, i cili ka infektuar një pangolin dhe më pas njeriu. Që nga koha kur u shfaq nga epiqendra e tij në Wuhan, Kinë, në janar, ai është përhapur në më shumë se 140 vende në 6 kontinente, me 168.000 raste të konfirmuara dhe 6.500 vdekje. Për shkak se ky virus mund të gjendet në çdo sipërfaqe dhe ne mund ta marrim atë nëpërmjet duarve, prekjeve, rekomandohet larja sa më shpesh e duarve rreth 30 sekonda me ujë të nxehtë dhe sapun, dhe të mos neglizhohet përdorimi i disinfektuesve, mbrojtësit si maska dhe doreza në mënyrë që të mos kemi kontakt me bakterjat.